Le të zgjidhim tani këto ushtri. Janë edhe dy sisteme koordinative. K baras me O, X, Y, me reper E1, E2, dhe K prim baras me O prim, X prim, Y prim, me reper E'1, E'2. Të tillë që në lidhje me sistemin e parë kemi koordinatat e O primit janë -3, 0, koordinatat e vektorit E prim, i cili është i barabartë me O prim A, dhe vektori E prim 2 është i barabartë me O prim B, ku janë dhënë koordinatat e pikës A 2, 1 dhe koordinatat e pikës B -1, 4. Gjeni formulat e transformimit të koordinatave. Ta zgjidhim këtë ushtrim. Atëherë dihet që formulat e transformimit të koordinatave janë x i baras me a1 x prim plus b1 y prim plus c1 dhe y i baras me a2 x prim plus b2 y prim plus c2. Ku a1 a2 janë koordinatat e vektorit e prim 1 në lidhje me sistemin e parë, pra në lidhje me sistemin OX, Y. E prim 2 janë koordinatat kjo, B1 dhe B2 janë koordinatat e vektorit e prim 2, ndërsa C1 dhe C2 janë koordinatat e origjinës, o primit. Tani ti gjejmë me radhë këto. Sa janë këto A1, A2, B1, B2. Këto C1 dhe C2 thamë janë koordinatat e o primit. Kështu që këto i gjejmë lehtë. Atëherë ja fillojmë me ato atëherë. C1 do të jetë e barabartë me -3, ndërsa C2 baras me 0. I gjete këto. Tani duhet të gjejmë koordinatat e vektorit e prim 1. Kemi që vektori e prim 1 është i barabartë me vektorin O prim A. O prim A. Tani dimë koordinatat e O primit dhe koordinatat e A-s. Për të gjetur koordinatat e vektorit, provojmë në këtë mënyrë. Hapësisa e vektorit O prim A është e barabartë me x-in e A-s minus x-in e O primit. Ndërsa ordinata është y-i A-s minus y-i O primit. Baras, bëjmë zhvësime. X-in e A-s e kemi 2. Pra aja e ka koordinata 2, 1, 2, minus x-i O primit është -3, atëre minus 3. Ose y-i. Y-i A-s është 1, minus y-i O primit është 0. Baras, kjo do të dalë 2 plus 3, që bën 5, ndërsa kjo 1 minus 0, që bën 1. Pra, koordinatat e prim 1 që janë ka 5 dhe 1. Kjo do të thotë që A1 është 5, pra A1 baras 5, ndërsa A2 baras 1. Na gjetëm dhe këta. Kemi gjetur C1, C2, A1, A2. Na ka mbetur të gjejmë dhe B1, B2. B1, B2 janë koordinatat e vektorit e prim 2. Atëherë dimë që vektori e prim 2 është i barabartë me vektorin O prim B. Koordinatat e cilit gjenden duke zbritur hapësisa. Në hapësisa e B-s, hapësisën e O primit, pra x i B-s minus x i O primit. Kurse koordinata y i B-s minus y i O primit. Baras, edhe këtu bëjmë zëvësime. X-in e B-s e kemi -1. -1 minus 3. Ndërsa y-in e B-s e kemi 4. 4 minus 0. Edhe njerë, baras, -1, kjo do bëhet plus 3. Atëre, -1 plus 3.
Kurse kjo më 4. Baras, minus 1 plus 3 bëjnë 2. Atëre, gjetëm kështu dhe B1 që ka 2, B1 baras me 2, ndërsa B2 baras me 4. I gjetëm të gjitha këto. Tani, s'na mbeti gjë tjetër, veçse të zvësojmë këtu të këto formulat e transformimit të koordinatave, këto që gjetëm dhe kemi gjetur kështu pastaj formulat e transformimit. Atëherë, ja po shkruajmë këtu. X-i baras. A1, atëherë 5x prim. 5x plus 2y prim. B1 është 2. Plus 2y prim minus 3. X-i, y-i do t'jetë A2 që është 1 x prim, 1 që zakonisht nuk vjen dhe mbetet x prim plus B2 y prim, do të thënë 4 y prim, pra plus 4 y prim plus 0, që 2 që 0, zakonisht kjo nuk vjen 0, dhe kështu që përfundimisht këtu janë formulat e transformimit të koordinatave këtu në këtë problem. Kaq pra në lidhje dhe me këtë ushtrim.